Kush më njeh di shumë mirë që unë nuk punoj për të jetuar, unë jetoj për të punuar. Qysh se jam bërë kryeministër, mund të kem dalë në restorante në thuajse 12 vjet tani më 30 herë, dhe nga këto 25 me siguri me familjen. Është sakrificë e madhe për familjen, është sakrificë e madhe për fëmijët tanë. Patjetër që më shijon ushqim i mirë kur është mundësia, po mund të rri dhe pa ngrënë 2 ditë, pa asnjë problem. Dhe e bëj për arsye të pavoreve që ka organizmi nga kjo gjë. Për shembull, nëse arrin të bësh një cikël prej 48 orësh vetëm me ujë, është një gjë shumë pozitive për organizmin. Udhëtimet, po të betohem që nëse do kisha mundësi t'i pusja me thik dhe t'i minimizoja, do t'i minimizoja me qefin më të madh. Se janë udhëtime pune, nuk janë udhëtime qefi.